Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në ABC News. Unë jam Linda Karadaku. Kemi lajme të fundit të rëndësishme që kanë të bëjnë me një ngjarje të ndodhur në Serbi, ku vra një polic serb dhe u plagos rënd një polic tjetër. Shkojmë me news in brief. Si pas informacioneve më të fundit të dhëna nga mediat e Serbisë, por të konfirmuar nga ministri i brendshëm, njëkohësisht zëvendës kryeministër i Serbisë Ivica Dačić, Faton Hajrizi, i cili është personi që është akuzuar ose i dyshuari kryesor për vrasjen e një polici serb dhe plagosjen e një polici tjetër në Serbi, brenda Serbisë në pranë kufirit në fakt me Bosnjë-Hercegovinën në një qytet të quajtur Loznice, është likuiduar sipas Ivica Dačić. Në fakt është vrarë. Sipas informacioneve që vinë prej andej, ka pasur shkëmbim zjarri midis Faton Hajrizit dhe forcave serbe të sigurisë dhe është fotoja siç edhe e pat, si gjithmonë, sipas mediave serbe të konfirmuara nga autoritetet në Serbi, ai është ekzekutuar, pra është vrarë. Megjithatë, duhet theksuar se autoritetet serbe nuk japin emrin. Kanë dhënë foton e cila është publikuar në mediat e tyre, por nuk japin emrin. Rikujtojmë që ka pasur një lloj ngatrese me emrin e vëllait të Faton Hajrizit, i cili jeton në Gjermani, për shkak të dokumentave të gjetura në vendin e ngjarjes. Kjo është foto që është shpërndar nga mediat në Serbi, por edhe në Kosovë është e njëjta foto. Në fakt, sipas mediave serbe, siç është për shembull Nova RS, Faton Hajrizi, po e vëm emrin sepse mendohet që ky është personi, pavarësisht që mediat serbe thonë ai person, ka qëlluar në drejtim të efektive të policisë që e kanë rrethuar dhe ata, sipas mediave serbe, kanë shpëtuar për shkak të jelekëve antiplumb dhe helmetave që kishin. Ivica Dačić, rikujtojmë edhe njëherë, ka thënë që ai është likuiduar. Kjo është në fakt folja apo shpreha që ka përdorur Dačić. Ndërkohë, sot në Serbi kanë pritur në një vizitë paparalajmëruar që ka qenë në fakt është diskutuar edhe në media gjermane, ku zakonisht vizitat e kancelarit njoftohen po thua një javë para përgatiten. Kjo ishte një vizitë jo e paralajmëruar. Në fakt, një vizitë shumë e rëndësishme që ka të bëjë me ekonominë. Scholz është pritur me të gjitha nderimet nga presidenti serb, Ivica Dačić me tapetin e kuq dhe madje në një video të publikuar nga mediat në Serbi, duket që kancelari e lë Vučić në këmbë madje për 3 minuta duke e pritur për të dalë nga makina. Por si duket ja ka vlejtur, sepse është nënshkruar një marrëveshje shumë e rëndësishme. Bëhet fjalë për një memorandum midis Serbisë dhe Bashkimit Evropian për partneritet strategjik për lëndët e para të qëndrueshme. Për ta sqaruar konkretisht se për çfarë bëhet fjalë për litiumin. Dhe sigurisht ka pasur reagime edhe në Kosovë, sepse kjo e vë Serbinë në një pozicion shumë të favorshëm dhe jo vetëm në raport me Bashkimin Evropian. Rikujtojmë që litiumi përdoret për përgatitjen e baterive, është një mineral jashtëzakonisht i rëndësishëm. Industria evropiane e makinave do të ketë akses ekskluziv në depozitat e litiumit në Serbi, dhe litiumi është një instrument i fuqisë Serbisë tashmë ndaj Bashkimit Evropian. Logaritet që Serbia të ketë mbi 20% të mbulojnë në fakt pas kësaj marveshje, mbi 20% të nevojave të Bashkimit Evropian me këtë mineral të rëndësishëm për prodhimin e baterive. Bëhet fjalë pikërisht për litiumin. Do t'i kthehemi dhe do t'i diskutojmë këtë ngjarje kaq të rëndësishme, fatkeqe, incidenti i Serbisë, por edhe atë që po ndodh, qoftë me gjykatën e Hagës, por edhe me ushtarët e UÇK-s, që këtë herë ka ndodhur një rast i paprecedent në lidhje me Maqedoninë e Veriut, ku një ushtar i UÇK-s është ndaluar në Maqedoninë e Veriut bazuar në një urdhër arresti të Serbisë. Do të lidhe me Nureddin Ibishin nga Prishtina, eksperti sigurisë dhe ish komandanti UÇK-s. Zoti Ibishi, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, Linda, dhe gjithë të rëqikurit. Faleminderit shumë.
Ndërkohë që në studio jam me mentorin Azarkon, analist në Prishtinë, politolog, dhe do të fokusohemi më shumë me zotin Azarkon në lidhje me gjykatën e Hagës, por jo vetëm, edhe në atë që analistët në Kosovë dhe në përgjithësi opinioni po e percepton si një izolim dhe sankcionim de facto të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Mentor, faleminderit shumë që jemi ne sot. Atëherë, do doja ta filloj me ju zotin Nureddin. Lajmi më i fundit është, po citoj Ivica Dačić, ministrin e brendshëm të Serbisë, sipas tij është likuiduar personi që vrau një policer serb dhe plagosi rënë një tjetër. Duket që bëhet fjalë për Faton Hajrizin. Fotoja ka dalë tashmë nga mediat në Serbi, është nxjerrë edhe në Kosovë. A keni informacion nëse është plotësisht tashmë e sakt që bëhet fjalë për Faton Hajrizin? Po, nuk është plotësisht e konfirmuar, por në bazë në supozimeve, nga se ka të bëjë me dokumenta personale që nuk janë në emër të tij, mandej pritet një procedurë e identifikimit, pas autopsisë, edhe mendoj se kjo do të merr pak kohë, e për këtë arsye ndoshta në aspektin procedural dhe në konfirmimin e identitetit akoma mbetet se apo supozohet se mund të jenë Faton Hajrizi, pasi që ka përdorë dokumentet e vllajt të tij. Ne kuptoj. Ndërkohë, po, do të presim dhe do të shohim të kemi një konfirmim zyrtar, identiteti i konfirmuar zyrtarisht me siguri do të vi nga Serbia, por besoj që do të bëhet në bashkëpunim me Gjermanin, ku jeton edhe vëllai i tij. Zotë Nureddin, do doja që të flisim pak për një çështje tjetër në fakt që ka të bëj me gjykatën e Hagës. Dhe kemi në fakt një ushtar të UÇK-s i cili ndalohet në Maqedoninë e Veriut me një urdhër aresti të Serbisë. Me sa mbaj mend, nuk ka ndodhur më parë në Maqedoninë e Veriut. Duket që kjo qeveri e re e Mickovskit në Shkup, që për hir të vërtetës me koalicionin vlen, erdhi në pushtet edhe me mbështetjen e qartë të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe lëvizjes vetëvendosje. Duket që po jep rezultate të hidhura, apo jo? Po mendoj se këto flet arreste që Serbia i ka përdorë një kohë të gjatë ndaj pjesëtarë të shtyqimtarët të Kosovës, pa edhe personisht e ndaj meje, ne kemë pas problemet shumë të lidhur me të lëvizin e lirë, ku këtëm edhe me Shqipëritë, lemo me Macedonia, po me vende tjera, duke e përjashtuar Serbin si kërkuese. Do di që në këto arreste janë fabrikuara, politikisht kuptimin e asaj që kërkojnë ndjekjen e pjesëtarëve të ushtrisë të Kosovës, sepse ata s'kanë atë mandat të tillë. Me edhe habit fakti që në Maqedoni realisht ka ndodhur ndalesa këto, po janë këtë formë, edhe kjo po pa parashikuar, po presupozon një lidhje të afërt të qeverisë së re me Serbinë, nga se vetë ndalesa edhe dhënja gjithësisht e 30 ditëve të parapunkimit konfirmon një edhe pse gjithë e dinë dhe kanë filluar të injorojnë këto arreste të fabrikuara politikisht të Serbisë, tash po del se Maqedonia si një vend shinj që ka njohur Kosovën të bëjë një lojë tjetër. Mendoj se reagimet ishin të menjëhershme dhe duhet autoritetet tona jo vetëm në nivel të ambasadës, po edhe të qeveritarët të ngritin zërin me qëllim që mos ndodhë edhe një pun bëhet pra në ndërgimi i tij në qeverinë në Serbi, edhe kjo është ajo dhon më e rënda që mund të ndodhë në këtë procedurë. Mirë, po tash presim edhe pra vendimin e gjykatës edhe të shohim se si do. Megjithse pra kjo tregon një veprim tendencioz të qeverisë së re, nga se asnjëherë, apo nëse ka ndodhë vetëm një ndalim të rastit, dhe jo tash të shpot procedura dhe në fund të dhe sa gjikata të mërë një vendim përfundimtar, apo da do të estradohet, apo jo, pra pjesëtarë i shtisim të ratë Kosovës. E guptoj. Ndërko, mentor, do doja dhja edhe opinionin tënë, qeveria e re në Maqedoninë e Veriut, duke që po ndryshon totalisht kursin, edhe ndaj Kosovës, edhe ndaj Shqiptarve në përgjithësi? Shko, është krejt e qartë që ky gjest ndaj ish ushtarit të UÇK-s është një sinjal politik.
Pse? Sepse unë imagjinoj që këto flet arreste ekzistojnë në atë database-in e përgjithshëm të vendeve që janë anëtare të Interpolit, por kanë qenë të ngrira. Dhe imagjinoj pra që ky është reaktivizuar me rastin e ardhjes së kësaj qeverie. Pra në këtë kuptim duhet parë edhe si sinjal politik i afrimit të qeverisë aktuale të Maqedonisë me Serbinë, apo i afrimit më të madh se sa po themi se sa ç'është norma apo se ç'a ç'ishte qeveria paraardhëse. Kjo nuk duket thjesht vetëm me qasjen ndaj urdhave arresteve të Interpolit lëshuar nga qeveria serbe, por edhe me afrimin përsa i përket infrastrukturës me karakter strategjik si që është koridori 10. Pra kjo qeveria e Mickovskit, ka dhënë shenja se do të privilegjoj në këtë moment të dhënë, të paktën në pjesën e parë të mandatit vetë, relacionet me Serbinë, me Ungarinë, duke krijuar ndërkohë momente tensioni me Bullgarinë apo me Greqinë. Ky gjest, pra, është si shenjë ndaj Kosovës. Do shikojmë nëse gjatë 30 ditëve do të ketë negociata që do të zhbllokojnë në favor të lirimit të ushtarit. Do të presim 30 ditë. Ndërkohë, zoti Nureddin, kam edhe një pyetje të fundit për juve. Ne e patëm që në lajmet tona kryesore sot, në fakt, Scholz shkon në një vizitë të papritur, të paparalajmëruar në Beograd. Marrëveshja ka të bëjë ekskluzivisht me mineralet e ralla, këtë herë ka të bëjë me litiumin i cili përdoret për prodhimin e baterive. Duket që Serbia ka bërë sot një hap shumë të rëndësishëm në raport me Bashkimin Evropian, rritet pesha e saj politike, tani për fat të keq po kështu ka ndodhur. Ndërkohë që Kosova vazhdon të jetë nën sanksione, vazhdojmë të merremi me ndoshta gjëra që janë më të vogla në krahasim me zhvillime kaq të mëdha që e pozicionojnë një vend në një marrëdhënie shumë të rëndësishme, siç është ky memorandum për litiumin. Mendon që, ashtu si që edhe ka thënë Enver Hoxhaj, për shëmbullish, ministri jashtëm sot, që kjo e komplikon pozitën e Kosovës në raport me Serbinë gjithmonë? Po, zisë si, mendoj që kjo litiumi si mineral në industrinë e baterive, dhe sirtë të automobileve, që janë energji elektrike, është një rast i veçantë që ju mur nga dora kinezëve, pas që kinezët kanë në qenë dhe temë shumë afër të marrjes ti, pasi Serbia njihet, pra, sigurisht që thatë edhe në reportazh, se diku 20% të litiumit që të mirën nga Serbia për industrinë e automobileve, por edhe përgjithësisht për bateritë, për përdorimin të tjera. Mendoj që kjo është bërë një punë e mirë, në kuptim që nuk ka shqit ka Kina, dhe kjo marrëveshje, po shkon ka Bashkimi Evropian, që si është për Gjermania, që në realisht me Hungarinë ka ndodhur diçka tjetër, hapja e automjete, apo repartit automjete për prodhimin e automobileve elektrik, prodhimit kinez në Hungari, që do të komplikoj pak situatën në Balkan, pra pasi që në udhëheqësi autokrat Orban, po së po zgjedhë mjet edhe në raport me Rusinë, po me Kinën, e kjo pak në raport, thashë kur e konvertojmë në çështjen me Kosovën, mendoj se kjo marrëveshje pak e vërtetson punën e interesave ndaj Kosovës, në kuptim të asaj që Serbia fal kësaj, por edhe një sistemi bashkëpunimit apo një politike të them më të shëndrueshme krahasim me ne, mos në kohën kur ne akoma jemi në sankcione me palemrim të zotit Borrell, që si është pas raportit e ti, po akoma pa një rezultat përfundimtar lidhur me mundësinë ose të heshe të tërstia, apo në formë selektive e sankcioneve, kjo akoma më dojtë të vërstëson situatën për Kosovën, që do të jemi situatë jëtë mirë, për kundër asaj që është përshëndetur që se kemi Kinën investitorë në një vend shimë, por në vjen një vend i Bashkimit Evropian. Në qartë. Zotin Nureddin, falemderit shumë që ishit me ne sot. Falemderit shumë. Ndërko, mentor, do doja të dija edhe përgjigjen tënde. Pyetja është e njëjtë atë që bëra për Zotin Nureddin. Serbia bën një marrëveshje shumë të rëndësishme. Vetëm për ata që janë të paditur, do më thonë për opinionin publik të gjerë, mund të konsiderohet se ky moment të ndërlikon marrëdhëniet e Kosovës me Bashkimin Perëndimore.
Spari marrëdhënë të Kosovës me bashkësin përndimore janë të ndërlikuara prej kohë e bukur të gjatë. Së dyti, zbulimi litiumit është një fakt botërisht i njohur prej kohë gjithashtu shumë të gjatë dhe pregatitjet për një marrëveshje të tillë gjithashtu janë të njohura botërisht. Pra, nuk është ky moment në vetvete në shkrimin kësaj marrëveshje që e shenjon ndërlikimin në një stad tjetër të marrëdhënies Kosovës me perëndimin. Natyrisht, çka është e veçantë në këtë marrëveshje, por gjithashtu edhe kjo duhet të jetë fakt i njohur edhe për shkak të mediat e kanë bërë publike, është që në shfrytëzimin e litiumit, me cilën është e pasur Kina, por edhe Afganistani, madje një nga arsyet që domethënë që Kina mori pak te Serbia edhe për shkak minutave. Po thoya që një nga të rejat e këtij orientimi të Serbisë është fakti që publikisht Serbia ka thënë që nuk do t'i jap Kinës të drejtën e shfrytëzimit, po do t'i jap Bashkimit Evropian. A sjell kjo ndryshim në qasjen e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës? Unë nuk mendoj se sjell. Natyrisht Serbia me shumë mjeshtëri ka shfrytzuar pozitën e saj strategjike, jo thjesht për litiumin, po edhe për raportin e saj me Ukrainën apo për çështje të tjera, për të cilat meritat i shkojnë ambasadorit Hill që ka shenjuar këtë ndryshim të qasjes të boshtit strategjik të Serbisë, ndërkohë që Kosova nuk e ka bërë të njëjtën gjë. Dhe po ju sjell një shembull që është marrëveshja për shfrytëzimin e kredisë së sfidës mijëvjeçarit, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhanë 250 milion dollar falas, pra grant Kosovës, e cila duhet i përdorte për furnizim me energji, me gaz apo me tjera, dhe Kosova shmangu një lidhje me tub me Greqinë, Greqia afroi gazilsi cila mund të sitë dhe njohjen eventuale të Greqisë në këmbim të shfrytëzimit të këtij fondi për 250 milionë për bateri të për që ruanin energjinë për një kohë të caktuar. Pra, pasi që ti bën gabime përkundrejt atyre që janë miqtë tu strategjik, jo thjesht në ekonomi, po edhe në politikë, atëherë nuk mund të habitesh që kundërshtari yt bën Por në politikë gabimet janë fatale. Sigurisht. Janë vërtet fatale. Sigurisht. Në fakt, do doja të shfrytëzoja këto minuta të fundit, mentor, për të folur pak ndjes për gjykatën e Hagës dhe për krerët e UÇK-s që vazhdojnë të mbahen atje. Një gjykim i stërzgjatur që vazhdon. Do të thonë, ende jemi në fazën e dëgjimit të dëshmitarëve të prokurorisë. Akoma nuk kemi arritur në fazën e dëshmitarëve të mbrojtjes që do të nënkuptonte që do të kemi pasaj në fund mbylljen e procesit. Me analistë dhe me ish këshilltarët presidentit që kemi folur, na thonë që ndoshta viti tjetër do ta përmbyllë këtë proces, megjithatë ka lënë një hapësirë në Kosovë, ajo që po diskutonim, e cila i ka sjellë shumë dëme Kosovës. Do të krahasosh kohën kur zoti Thaçi ishte president në një koalicion me LDK-n, Isa Mustafa kryeministër apo edhe Ramush Haradinaj kryeministër. Kemi një situatë totalisht tani tjetër. Kosova nën sanksione, probleme me zhvillimin ekonomik, mungesë investimesh të huaja, marrja me çështje për të cilat nuk mund të bëjnë asgjë pa miratimin a priori të KFOR-it apo të NATO-s. Pra, kemi një ndryshim regres dhe një regres që i kushton shumë Kosovës. Shumë, gjykata speciale, ose dhomat e specializuara, janë në vërtet një instrument i pazakontit i drejtësisë ndërkombëtare në përgjithësi, dhe që me gjitha të, me gjithë dëmin që sjell Kosovës, mund të imaginohet që të shërbejë si një lloj precedenti edhe për ato që po ndodh në Ukrainë, pra krimet e luftës kryera nga Rusia apo nga Ukraina. Pra nuk është thjesht me vlerë thjesht vetëm për Kosovën. Së dyti, koha e kësaj lloj drejtësie të pazakont, speciale që shkel në fakt drejtat themelore, është një kohë e tillë ngadalshme. Madje ka një lloj edhe po themi interesit atyre që drejtojnë këtë lloj drejtësie për ta zgjatur sa më shumë sepse kështu vazhdojnë me rrogat e tyre të larta. Mirpo çka është e vërtetë është që kemi një pozicion të atij që është nga njerëzit më të afërt presidentit Trump, ishte ambasadorit Grant, i cili thotë që mbas heqjes dorë ose shfuqizimit të akuzave ndaj presidentit Trump për përdorimin e palishëm dokumenta të rezervuara, akuzë të cilën e kishte vënë lëvizje Jack Smith, që prokurori, kryet prokurori, nga akuzat kryesore, sepse ka të bëjë me shtetin, nuk është më çështje personale. Po, i cili ishte pra edhe autori i akt akuzës ndaj zotit Thaçi, kemi qendrimin e Grenlandit, i cili thotë që tashti është rradha thotë për ta liruar zotin Thaçi, pra për të vepruar në shfuqizimin e kësaj akuze.
A është kjo një skenar real? Po, unë mendoj që është një skenar real, por me shumë pore, me shumë kushtëzime. Gjithmonë, nëse do të kemi fitim të presidencës nga ana e Zotit Trump, nëse do të kemi këthim të vëmëndis ti të me i hershme pra tek Balkani dhe tek marveshja Kosovë-Sërbi, e cila në një version më të integruar të saj mund të parasho dhe shfuqizimin e gjukatës speciale, gjë që do të cilte, po themi edhe rënien e akuzave për presidentin Thaçi apo të tjerë. Natyrisht ju është shtruar nga këndvështrimi i mungesës që ndihet për personazhe pragmatik, që kishin para historitë lidhur me luftën si Zoti Thaçi, por kjo është drejtësia nuk pyet për biografinë politike, por pyet për atë që lidhet me krimet apo me keqbërjet e politikanëve. Është qartë. Mentor Nazarko, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Do doja ta vazhdonim bisedën, por minutat që kemi janë këto që janë. Faleminderit shumë. Miqtë e mi, këtu edhe do ta mbyllim Balkan Update për sot. Jeta Kasemi vjen pas pak me Virtual Wars. Bashkë do të shihemi përsëri nesër. Deri atëherë, miru pafshim. Vazhdoni të qëndroni me ABC News.